Hej, përshëndetje edhe një herë nga Pop Culture. Domethënë më në fund, shqyrtë që erdhët në studio që të ndihem sikur komunikoj me njerëz, sepse isha vetëm fare. Nuk po të lëm të flasësh vetë dojna të shumë. Edhe po ndihesha shumë e vetmuar. Si jeni? Kamela Islamaj, Florenta Brashi. Përshëndetje të gjithëve. Faleminderit shumë për ftesën. Urime shumë për studion e re, edhe për titullin e ri dhe urime për vendin tënd. Dhe urime në jetë. Dhe urime të gjithëve. E pra se unë thash pse s'po i thot Kamela këtë gjëra, pse nuk po i thot. Si po shkon Voice-i? Mirë, Voice-i po shkon shumë shumë mirë, është një punë shumë e madhe me thënë drejtën. Po nga ana tjetër kur shef fëmijë që janë super të talentuar, ti ndihesh kaq mirë dhe kaq i lumtur dhe është kaq qejf të punosh me fëmijët, sa nuk e kisha menduar me thënë drejtën se më friksonte pak në fillim kjo ideja që normalisht duhet të kesh pak më shumë, duhet të jesh më i qetë, duhet të kesh pak më shumë nerva, duhet të dish të komunikosh. Edhe mendoja që do ta kisha të vështirë, por në të vërtetë nuk e paskam fare të vështirë dhe jam bërë njësh me fëmijët. Je bërë si një fëmijë vogël edhe ti. O Kamela, me që po merresh me fëmijët kaq shumë dhe të pëlqen kaq shumë. Kur do ta bëj një fëmijë? Nuk e di, nuk kam asnjë plan për momentin. Kur të vi? Kur të vi, po erdhi, do ta mirpresim. Super. Ndërkohë ti Florent, kur do bësh një fëmijë? Kur do bësh një fëmijë? Unë vetë ja kam filluar me punën në drejtim. E mira është e di edhe dhimbjen edhe bukurinë e punës me fëmijë, se kam punuar një 2 javë si profesor, jo profesor, se s'mori me i thonë vetit profesor, po me kitarë, dhe më thonë, këmë punu me fëmi, e kemi punu një program shumë thjeshtë kryshlindjeve atje në Kosovë, po ka qenë edhe frustruse, stresuse, lodhshme, po edhe e bukur në fund, kur përfundoj krejtë shumë bukur, adi arritën me u bo si trupi vetëm edhe kënojshin si bilbyllë, tepër bukur. Cila është pjesa më e vështirë të punosh me fëmi? Po besoj që edhe Kamela pa i thot është komunikimi, dhe më thonë me fol, me fëmi, pa marë parasysh sa e di une, të pak të në profesionin tam, është problem me janë spjegu ati fëmis që ka po kërkoj, edhe që ka din ajo, edhe aj me komuniku me mu, se që ka din ajo, që ka mundet, plus kur hinë edhe hiperaktivitetin në punë, ndizën edhe i ki gjithë ka përveç aty ku ti kërkon me qenë, kështu që është problem. Ka qenë, shumica punës ka qenë të ndjek pas për mizon me i qëtësu, pa kësë kështu, frimari. E, po, mos bëni kështu, e vëse dhe ju keni qenë vejgjën e dhe... Nuk mendoj që ka qenë e vështirë, së dhe mos profesorët e mitë pjanës, se kam pasur disa. Kur e kemi mësuar të Kamelë? Kur kam qenë 6 vjetës. 6 vjetës. Në klasë të parë, praktikisht, dhe në dejë në 24 vjetës. Dhe më praktikisht e njëta moshë janë afërsisht dhe në The Voice. Edhe tani po i kuptoj, dhe më thëmë se bëshin ka shumë njërë. Sa, bukur është këta shoshë nga nga tjetër. Po i takon t'i apësh një drejk atyre profesorve. Duhet të shkoj në korë që kërkoj shumë djesë, ndoshta ju kam gjikuar para kohë. Po, shkorçare, Kamela, po. Duhet të në kemi kapur kështu trevat, veri ju. Shumë mirë, ku kanë bërgjit. Ndërkohë ti Florent fëmi nuk ishë ndërmën të bëje, po ke bërë një fëmi muzikarë. Jo, një herë, po, shumë e vërtet, projekti që kemi trajtu si fëmi, edhe në halo dhe si me pas fëmi, edhe i kemi ushqy me dashnije, me pune, kemi night day natën vonë edhe kemi punu të palodh shmërisht nëse mujnë me thonë. Po, pëmdukët ka dojnë një fëmi. Pas ke bëbi njakë. Me djerëse, me... Si të qëtë? Pra, pëmdukët që kemi bëti qëka të bukër të pakten une edhe djemë të grupit, edhe produksioni, edhe njerës që më njekin mu, për rrëth janë të knaqën me këto, edhe familje, që dikërsht për herë të parë ju ka pëlqy familje. Vërtet, si që, kush nisët me bësë evda? Po, kush nisët me bësë evda është një ri përpunimin një kënget me cilën jemi rritur në Kosovë, sidomos qytetim. Edhe në Shqipëri. E di që është... E ke kënduar një njërë kamej? Jo. Por e kam të gjuar shumë se është një ndërkën këtë preferuar të babit tim, shu që... është interesante se natë kongë, une të faktën, une pretendoj që po arri me i dëgju dy rryma, edhe rrymen lindore të, dhe më thonë, ato turqizmat, nëse mujnë me i thonë, të orientit, plus e kemi edhe, kur ta studio është harmonikisht... Edhe modernizuar në qekë. Ka edhe modernizime, ka edhe bota përëndimore, dhe më thonë, është e... Mishëruar aty edhe është në Sandi Bukër. Ore, sa unë po lexoj një qik tekstin e kësaj, kush nisët me bosë vda. Që shkuj mua bet, kush nisët me bosë vda në moshën e pleqnis? Moshën e pleqnis.
Po pse mos bëj pjesë të vda për shembull? Shumë e vërtetë. Sidomos me se kjo po ageism që po kanë qejf me thon këta amerikanë, domethënë një lloj keq trajtimi ndaj të pleshëve. S'po di, mua më duket që është e pamundur me hub vullnetin për më bo për më bo se vdo, sidomos edhe në kohën e re tash të modernizmit që ka ardhur, po bëhet shumë më lehtë me bo se vdo, sa më vjetësh po bosh, kështu që Po kë ndryshimi madh në stil muzikor, pse erdhi? Pse, po më duket që të paktën qysh e kam analizuar ne çdo artist, qoftë i madh, qoftë i vogël, gjithmonë ka marrë përsipër një lloj testi të këtill, mundesh me marr qoftë Metallica e ka bën një cover, një riproponim të një këngë të vjetër që nuk është e tyre, Whiskey in the Jar, besoj që ma që e din, po e ka këndu me siguri. E ka këndu sigurt, masi edhe unë nuk më dikon, është shumë këngë mirë edhe unë shumë vonë kum kuptoj që nuk është e tyre, po domethënë unë po e shoh si një lloj testi që Ma shumë drejtë, unë që po shof momentalisht, është edhe... Tashi nuk po them që Florenti ka bërë se ka dalë në modë. Edhe unë e isha ndërgjirë me qatë omas. Por momentin, do më thënë, është duke shkuar shumë pjesa e remake-u të coverave, e këngve të vjetra të risjela në mënyra sa më të ndryshme dhe... Prej ekstreme dhe në ekstreme, gjithë shka ka. Absolutisht, edhe Florenti për shumë ka kalu pak në ska, që është edhe të shumë interesante këtë pjesa. Shumë interesant. Ti e ke bërë shumë herë, Kamel. Cili është coveri më i çuditshëm që ke bërë ndonjëherë, që e ke ndryshuar totalisht? Po me thënë drejtën, mua pëlqen shumë të ndryshoj këngët. E din artistët që ka kënduar originalin këtë? Dhe unë herë pas tërë ju kërkoj dhe të falur për shumë kur janë këngë shqiptare dhe unë i marrë, i ripërpunoj, po jo vetëm unë, se nuk e bëj vetëm unë këtë punë, dhe bëndë gjithë orkestra, edhe për shumë dhe në live-et tona, kam shumë edhe të Florentit, Neve për posë këngëve tona bëjmë edhe shumë covera dhe në momentin që ti nuk që ti bën covera të përsëritura, të bëhet shumë e mërzitshme kjo pjesa. Që automatikisht i personalizon, i bën të tua, të shef çfarë mund të ndryshosh, çfarë mund të heqësh, çfarë mund të shtosh. Së fundi atë bën artistin të veçantë. Me që folim për ndryshime të mëdha, ne kemi këngën tënde. Okay, dhe ta ndjekim tani kush nistat me bosë vda. Hajde, kush nistat? Ta na na na. E super. Pse kjo këngë? Pse ristole këtë? Oh, jemi rrite, kemi prekë. Dhe nuk ristole zambaku Prizreni. Jo, zambaku. Nuk e ndjoni zambaku Prizreni. Jo, zambaku. Po s'po di, po më duket ka qenë edhe diçka momentale që jemi kontu eksperimentu me grupin edhe këtë kongë e kënojshim si shpesh në atë kohë. Edhe na u desh diçka pak më ritmike, thash hajtë ta provojmë vetëm një herë, edhe masë ne filloj, vetëm ritmi një herë ka qenë, vetëm ritmi ndryshur, masë e kom fëtu trumpetistin, e kemi fëtu klarinetistin edhe saksofonistin, masë ne u hi edhe Florent Bushnjoku ka eksperimentu pak me piano, në ka jopë disa idea, masë ne vishë shkoj këtu ndërtu edhe... Vetëm duke unë bivendosur. Unë kërë dëgjova për erë të partën, vërtetëm në gjasë shumë atë stilin e orkestras. E vërtet. Nuk mendon se të penalizon në sensin që është dikush që bën atë stil muzikor? Shumë e vërtet, po... Pa fakt ka shumë njerëz që bën muzik të njëjtë edhe... Po. Nuk do të thot që është gabim, nuk do të thot që është mirë, po prapë, se prapë unë po thëmë, e shos si test, edhe ju mundus me eksperimentu diçka me dalë jashtë vete, se krejtë e njojnë Florentin që kënon rock, që kënon lartë, ose diçka, adi tipike rock, shtu që jena mundu me edhe me dalë pakës për jasoj lëvoshgës që unë e kumë kryu me ko, po edhe me u afru pakës me popullin, me këtë farë tingullin e ri. O, këtanë performancët e voice-it? Këto performancët e voice-it. Cila është kënga më e vështirë që ke kënduar atje? Kënga më e vështirë. Teknikisht ka qenë Show Must Go On e Queen-ave, po faktikisht këshu ku këm pas probleme mas shumë ti, është që e këtë damarë që folë ma herë. A, po, prit, dilë që i profil, ta shumë damarën, është ajë damarën që kërcen, kështu. Po, është këtu. Ku jam zakonisht në ciklet, ose kur këtu vret. Këtu jëmë konë qefë. Pas të shumë në ciklet gjithë kohës, më fjore. Që e damarën, hajme dhe. Se i ke këtu damarën duke kërcër salsa, është. Që salsa? Edhe po shijet prej peshës që... Po, që është ja... Përveç, do më thonë, thjesht është si lojt testi, nuk më duke që është penalizim edhe të marë parasysh edhe orkestra edhe shumë grupe tjera, do më thonë, kanë përzi, është
E kanë këtë qasje ndaj muzikës, do të thuash. E kemi edhe duhet gati çdo artist me pas, sepse nëse rrim, sidomos në kohën e tashme, nëse rrim statik me një vend, kena me humb, gjithmonë kena me humb prej publikut, edhe dikush ka qef me të pa me disa ngjyra. Për shembull, një prej këngëtarëve të mi të preferuar, si mashkull, Eugen Bushpepa, e kom dëgju të e këndu një këngë popullore, si Dukati Vogël je. Para të kohë. Tashti, nëse shkojmë ashtu e Eugenti, nuk duhet me e këndu atë këngë, po e ka këndu edhe mu më ka pëlqyë, dhe nuk do thot që ajo penalizu, nuk do thot që ka humë diçka, po thjesht ka fitu, kështu që një artist që i bën, që din me i bo 2 rrymat, ose 3 rrymat, ose 4, është i vlefshëm, në sytë e me. Kamela, do të bëj një pyetje që ti e ke shumë qef. Kur të bësh një këngë ti? Ja, tani. Unë kam bërë një pushim pak të gjatë, u bën gati 3 apo 4 vite që nuk kam lançuar asnjë këngë. Kjo ka qenë sepse doja të rigjeja veten. Shumë e bukur ke dalë këtu. Do të thënë kur këndon duket që e rigjem veten. Unë kam bërë një pushim sepse doja të rigjeja veten. Ndoshta kisha humbur pak pjesën e arsyen për të cilën kisha filluar të bëj rit muzik, sepse normalisht duke punuar në televizion ti nuk je gjithkohës me një ritëm shumë të shpejtë dhe shkon bën dhe pastaj kur kthehesh thua okay, prit. Cili është qëllimi për të cilin fillova të bëja muzik? E humba për një moment. Ua, kemi dhe kështu gjërash. O, Kamela. Po, kjo është Trumani. Do të thuash ti apo do të them unë? Ky është Trumani, është shoku im i jetës. I dashuri Kamela Islamaj. Si po shkon? Po shkon shumë mirë. Ne jemi bashkë prej disa vitesh. Jetojmë bashkë prej disa vitesh të tjerë. Jeni të dy artist? Po, Trumani merret me është drejtor kreativ në një agjenci marketingu, në një agjenci reklamash. Po, njëkohësisht bën edhe muzikë, është dhe DJ. Ne herë pasherë luajmë dhe bashkë, kemi një grup që quajmë The Electric Blankets. Jam gjelosa, dua dhe unë shumë. Jo, së është, kur luajmë bashkë, është në të bëjnë të rastë që ne të dizim. Ok, si zakonisht një kështu të qetë, se unë për shumë le imaginon shpinë tuaj, kështu që zhjen një gjithë. Jo, nuk zhjemi, po jemi të dhe për super zhurëm, dhe me të nëse. Unë studio piano, a i luan kitarë me i zonë tjetër, pastaj kemi të dhe muzikë në kupë qëllit, nuk e disin e durojnë ata këmëshin tanë. Po jemi të lezeqëm këshu, përshëndesim edhe këshu, kemi ka gjithashtë. U, këta që dalin televizor. I, Kamela, jam shumë... Dhe po të soja, se më falje, fillova dhe nuk e mbarova. E fillova dhe shkove ku do, por nuk e mbarova. Po shtru me njën aty, ku të duhet të kthesh atë diku. Dhe në këto 4 vjetë, unë nuk është se kam dhe në trykotë. Jam rikthyer pianos, jam duke punuar dy materiale vetë. Këtë datë pyesja dhe unë. Dhe shpresoj, nuk po jap një datë, ose nuk e di akoma, me thënë drejtën, po i kam disa materiale që i kam, nuk i kam vetëm në kokë tashmë, do të thënë, jam edhe duke i luajtur, jam duke marrë me melodinë dhe pastaj do shoh si do shkoj. Çfarë stili muzikor? Është pak funky, pak rock. Okej, okay, do të thënë qëndron te rocku. Qëndroj gjithmonë te rocku, qëndroj gjithmonë te funky. Nuk mendoj që do largohem. Do të thënë ç'a mendimi ke ti për qasjen që kanë shqiptarët ndaj rockut? E parë punës, neve kemi dy lloje njerëzish. Jan ata që dëgjojnë Jon Bon Jovin, që unë nuk jam një fan, se shumë e madhe, po e them tani dhe po e them hapur më në fund, mund ta them. Ti Florent? Deri te vitet 90 e diçka, 95, ndoshta ku mujt me qëndru, domethënë. Kemi njerëz që dëgjojnë rockun klasik dhe kemi ata pastaj që të cilët dëgjojnë rockun pak më underground. Unë jam më shumë përfaqësuese e po themi përfaqësuese. Po e ke më shumë qef, okay, pa, kam më shumë e gjithë të thjesht. I përkas më shumë rokut të pak më eksperimental, sësa rokut klasik, me thënë drejtën. Sigurisht, pa hedhur poshtë Zeppelin, Pink Floyd e gjitha. Por nga anë tjetër, kemi shumë grupe të reja që janë shumë të mirë, si Deftones që u vunë për para, apo Florence and the Machine, apo Skank Nancy, apo shumë të tjerë. Apo kënga që do të shënjë njërë si tani. Dhe unë kam shumë qëfë të prezentosh ti. E provojmë njëherë?
Nuk jam të kamera jote. Kush është kamera ime? Të lutem, është kamera është kjo këtu. Ne do ndjekim Foo Fighters me The Pretender sepse është kënga ime preferuar. Kënaqeni. Ishim Foo Fighters me The Pretender. Super, do të thënë, sot kemi transmituar të gjitha këngët e mundshme që janë tamam për orar dreke. Ju bëft mirë gjithë që po na ndiqni. Shkëputemi për pak në publicitet dhe rikthehemi sërish në Pop Culture me Kamela Islamaj dhe Florenta Brashi. Qëndroni aty.